Mirë, tani jemi në bisedën e fundit të emisionit tonë dhe na vjen mirë sepse do të flasim për një arritje duhet të thënë për kinemanë shqiptare, për filmin me metrazh të shkurtër, sepse është pikërisht filmi The News apo Lajmi i regjisorit Lorin Terezi, i cili duket që po ecën mjaft mirë sepse ka marrë çmimin e parë në FlickerFest në Australi, siç e kemi thënë edhe gjatë emisionit tonë, një festival në fakt i cili paraprin edhe përzgjedhjeve në çmimet Oscar, kështu që duhet të thënë një arritje e konsiderueshme dhe i themi natyrisht urimet më të mira regjisorit, i cili besoj duhet të jesh i kënaqur me këtë arritje apo jo. Ndjehemi vlerësuar, ju falenderoj shumë për kohën dhe vëmendjen. Vërtet nëse ne kemi parë filmin të dy, edhe kemi ndarë pak a shumë edhe mbresat me njerëz apo e pan, dhe vërtet një film shumë interesant apo e vlen. Në ekran do të shfaqen gjatë kësaj bisede edhe traileri i filmit për ta bërë pak më të familiarizuar me publikun, por ne flasim pak për subjektin. Çfarë ndodh me këtë film? Po ta lë ty ta tregosh. Mbi ngjarjen shkurtimisht se çfarë është sinopsi i filmit. Në një fshat themi të harruar, në gjendjen që është fshati sot, gjendet viktima e një femre dhe papritur kjo ngjarje makabre, të themi, zhndrohet në një ogur të mirë për fshatin sepse sjell aty vëmendje, sjell median, sjell edhe policinë. Dhe gjithë këto gjithë e shijojnë këtë si një protagonizëm, pavarësisht se në thelbe është një vrasje. Dhe ku gjithë secili përpiqet të marrë atë, si thua, minutën e tij të famës, edhe pse ndoshta mënyra se si del përpara kamerës nuk është 100% e vërtetë, por e rëndësishme është që ti je përpara kamerës, dhe duhet të shfrytëzuar ai moment, dhe pastaj aty bëhet një festë në fshat dhe shkohet për vizitë sepse është një lajm i madh që dal televizor. Po janë disa gjëra që cilat goditen në film, disa mesazhe që filmi përçon. Njëra që mua më rëndësishme në fillim ishte roli i gruas. I cili është sepse viktimën në fakt e ka parë nusja e shtëpisë. Por nuk lejohet që ajo të dalë në televizor. Dhe dali vjerri që ta tregoj, edhe në këtë mënyrë duke mashtruar edhe policinë dhe publikun, duke thënë që ishte ai që e gjeti viktimën dhe duke trilluar, si thua, historinë. Fol pak për këtë rolin e gruas. Si keni dashur ta ngacmoni këtë temë? Po, ashtu, siç edhe mund ta keni parë, unë e shikoj shumë të shtypur, të menjanuar, është një heroinë që rrit fëmijët, po nuk është se ka asnjë lloj të drejtë, nuk gëzon asnjë lloj të drejtë. Domethënë ajo duhet rrisi fëmijët, presi burin, kujdeset për vjerin dhe për vjerën. Dhe ajo bërtet për vëmendje. Dhe mbase kjo krijon edhe një paralelizëm që mendoj që u munduam që të përcilleshe, që mbase viktima është vetë ajo. Në gjithë atë që pam nga fillimi, domethënë. Edhe ajo është një viktimë e një forme tjetër. Prandaj është ajo shenja me atë në filmi është për festivale, më shumë nuk është se do zbuloj një gjë, po. Për karfica e viktimës. Në fund që ajo e ka ruajtur e mban pra si diçka nga viktima. Si shenje. Pse të goditi pikërisht ky fenomen? Përse duhet ta vjen në qendër të filmit tënd? E shikon si diçka që të shqetëson? Të them drejtën, kjo e gjitha lindi nga një duke kërkuar tema në atë tensionin që duhet kemi një temë, pam një kronik në rrjetet sociale ku ai që jepte intervistën fliste dhe më shumë se sa fliste për atë ngjarjen e tmerrshme që kishte ndodhur, mburej sikur unë e pash, në këtë sens. Edhe kështu nisi, domethënë, po gjithmonë duke u munduar që të jesh sa më racional, sa më i kujdesshëm, dhe ajo që më pëlqeu ishte rruga që mori pastaj që hyri në atë mentalitetin e fshatit, të njerëzve, të situatës, duke marrë atë detyrën e kinemas, për që në edhe një antropologji e kohës që jetojmë, përveç një parcelete. Mendoj që është goxha arritur në këtë këndvështrim, sepse me të vërtet fshati shihet si i harruar, si i lënë pas dore, asgjë nuk ndodh aty, edhe dëshira e këtyre njerëzve për të qenë televizor, për të ekzistuar edhe ata në këtë shoqëri, sido që aty luan me absurdin, është gjithsesi diçka që ka përshtypjen se ndodhet në shoqërinë tonë, dhe e keni kapur shumë mirë këtë, si thua, harrest fshatit dhe nevojë për vëmendje atje. Po shikoj që vjeri gënjen pra thotë që është ai që e ka gjetur gruan, mirë po i del një problem, siç vura re atje, me burrat e fshatit. Sepse ai duhet thotë që shkova të mbushje ujë. Edhe këta tash i thonë, po si vajte ti mbushje ujë, domethënë s'ke turp ti, se ajo është punë grash. E dalin prapë tek një temë pra që, në aspektin regjisorial, për të qëndruar paksa këtu, është një film me metrazh të shkurtër, ka qenë më e lehtë nëse do të kishte qenë një film me metrazhin më të gjatë, pra një film
po themi një orë e disa minuta që jemi mësuar të shikojmë filmat e gjatë. Do të ishte më impenjative, do të ishte më e vështirë për ty, përse zgjodhe pikërisht këtë formë për ta sjellë filmin tënd? Po, unë jam në fazë karrierës që duhet të vazhdoj në film në shkurtër, si për formimin tim profesional, ashtu dhe për vazhdimsinë. Do të thënë, është një procedurë që ndjek Qendra Kombëtare e Kinematografisë, që minimalisht duhet bësh 2 filma të shkurtër që të synosh ke i gjatë. Dhe kjo është sigurisht dëshira gjithmonë për të shkuar dhe filmi gjatë, edhe unë ashtu kam ndërruar gjithmonë filmin e gjatë, por është e duhur kjo. Për të kaluar, unë shikoj që dhe vetë mësoj nga seti, nga shumë gjëra tjera për të përgatitur dhe nuk e kam menduar si temë të gjatë, sepse atë detyrë kisha dhënë vetes, nuk mund të shifja më larg. Është e bukur sepse filmin mos gaboj keni regjisruar në Shëngjergjit apo jo? Në fshatin Shkallë të Shëngjergjit. Dhe një pjesë e mirë sidomos e banorëve janë banorë të zonës. Të gjithë kanë marrë pjesë edhe kishte një kënaqësi shumë e madhe se edhe ne ishim një lajm për ato. Se u angazhuan, u munduan më shumë se sa i takonte, rrinin me neve, duheshin një lop, duheshin, nuk e di çfarë dashurie kemi marrë nga ato. Dhe me që jemi këtu përmendim pak edhe aktorët që luajnë, sepse është Lena Kryeziu, Bilbil Kasmi, Mirjana Deti, Besnik Fera, Pollum Dervishi, me drejtor fotografi Edenald Grepçëm, pra ka aktor të mirë në këtë film, por natyrisht edhe ajo që thatë ju edhe si thua materiali i gjallë që vjen nga njerëzit e vërtet. Çfarë mban mend? Cilat ka qenë momentet më të bukura në shoqën e xhirimit? Kaluam orën e xhirimit, kohën që kishim përcaktuar gjysmë dite, edhe nuk kishim mundësi që kemi, nuk kishim drek. Edhe unë i thoja të lutem se nuk e kemi mundësi për të përballuar drekën, duhet marrën pagën para orës 1 që të kthehemi me se kemi parashikuar. Si ishte ushqime kjo fjalë? Nuk kishim cateringun që e parasisin zakonisht që në sjell. Edhe s'ki marrë këta dhe na shtruan një drek me bukën, me atë djathin e shkëlqyer, me raki, e gjitha na mbajtën, nuk di çfarë këtë rast në kësaj. Pas edhe tash janë harruar, po shumë një ndihmë, një predispozit për të na ndihmuar, shumë e madhe. Më pëlqen kjo. Po çfarë rrugësh i hap filmit ky vlerësim, pra që morët në FlickerFest nga Sidnej në Australi? Na trego pak për mundësitë që japin filmit, edhe ty si regjisor i kësaj pune. Më thënë, unë e konsultova gjatë, sa është e pa, edhe në mënyrën se si e përshkruan, ajo filmi merret në konsiderat nga ky festival. Do të thënë, çmimi i parë si akreditim është çmimi i parë që merret te festivali international, çmimi që mora unë, çmimi kombëtar i Australisë, merret në konsiderat për t'u parë nga akademia. Tashi, domethënë, më shumë se fjala konsiderat, si mos bëhet abuzive kjo gjë. Ka predispozit për t'u parë nga ato, për t'u prekur. Sigurisht, unë fola edhe me distributorin, aplikimi do bëhet. Gjithë procedura deri, kjo është një plus. Pastaj është edhe një vit përpara, mëse ndodh një vlerësim tjetër aq më mirë. Nuk e di. Gjithsesi. Cilat janë dëshirat ëndrat e tua si regjisor? Ti the që e ke filluar me filmat me metrazh të shkurtër, por që natyrisht ëndra jote ngelet filmi i gjatë. Çfarë të blua në kokë ndërkohë? Çfarë dëshirash do të kishe të realizoje? Ka shumë tema që i dua dhe më pëlqejnë dhe janë afër meje, po detyra që nga që duhet jetë pak përtej kësaj që më pëlqen mua. Duhet të deportoj më gjërë. Edhe jam në shqyrtim subjektesh dhe sinopsesh, pres për të kaluar në faza zhvillimi skenari, dhe pastaj të shoh, po jam akoma ndërmjet në dilemë teme dhe çfarë do. Është e vështirë të bësh film sot në Shqipëri? Sepse shumë kinastë ankohen për këtë dhe një pjesë e tyre edhe janë të requr deri diku sepse që të bësh filmin do të jesh. Ashtu siç ta shtrogan me djallën me raki në shkallë të Shëngjergjit, që ka vështirë me bën film sot në Shqipëri. Jo, sepse është vërtet. Mirë. S'ka catering, s'ka problem. Po shkon për te shpenzimet e një dreke, natyrisht sepse të bësh një film gjatë e dim se sa kushton dhe duhet bëj regjisori, duhet bëj dhe producentin vetë shpeshherë, duhet ai që duhet gjejë fondet dhe bëhet nganjëherë gati një mision i pamundur apo jo. Nuk dua të është e pamundur. Në film të shkurtër, në rastin e këtij filmi të shkurtër, e kam pasur edhe produksionin vetë me Anilën, të dy bashkë, shoqen time dhe producenten e filmit, por është e pamundur. Anila që ka qenë Big Brother në këtë film. Në pa. Të njoftat kam parë në Big Brother. Gjithë që atje më janë ca dialogje të vogla që flasin për kohën tonë, do të humbasin me kohën për kontekstin aktual, ata që kanë parë Bigun, po theni kështu, flasin shumë. Po do të pyesja, ke ti
Nuk di se janë ca filma që po konkurrojnë për Oscar këtë vit. A keni një filma që donë mes të tjerëve. Keti është Magjidi ende i idulli ka punuar me Lorin shumë kohë. Edhe di që Magjidi është një nga regjisorët iranianë. Edhe ka, okay. E nga Spaja unë të paktën, por keti një frymësim, keti dikë tek i cili sheh apo tek e cila sheh në art? Natyra ime është pak, nëse mundet të flas për vetë, jam pak emocional, domethënë në kuptimin pëlqejnë filmat emocional. Magjidi rasti, ose dashuritë të mërshme për tornatoren, për atë lloj kinemaje, për atë lloj narracioni. Gjitha, po duke parë çfarë të kërkojnë festivalet, duhet jenë, domethënë duhet gjetë, për shembull kam filluar të shoh Heineken, ose është një e mesme shumë e bukur që është edhe një narracion shumë i bukur, edhe Jacques Audiard, nuk e di, Depan, Profet. Domethënë kam filluar të shikoj edhe këto dhe sigurisht pastaj për gjetur veten në një po filmi emocional ose sigurisht fabula ka fabula të mëdha se Magjidi ka marrë edhe Oscar me këtë, domethënë, po janë më shumë të destinuara për publik të gjerë. Kurse festivali është çik më i zgjuar për Oscar, po themi, ku di unë, Joker apo 1917 gjithashtu, që janë dy filma krejt të kundërt në zhanre, por që gjithsesi fitojnë, konkurrojnë për të njëjtën statuetë. Ti për kë do të votoje për shembull? Once Upon a Time. Once Upon a Time, po. Ke një preferuar të vitit? Është filmi korean i Jugor gjithashtu që konkuron. Parasite, për Parasite, absolutisht, Parasite. A je për atë? Po, për atë kthes në mes kur ti mendon se po shikon një komedi. E cila kthehet një komedi e zezme, kuqe nga gjaku që, do kisha frikë ta bëja vetë se më duket shumë e guximshme kthesa, se gjithmonë për ashtu, po e bëjnë më së miri edhe në shkollë, prandaj janë filma të mirë, pak këto që konkurrojnë këtë vit, vërtet ishin filma shumë interesante. Mirë, Lorin, e vërtet falenderojmë që ishe me ne, natyrisht urime edhe një herë tjetër për çmimin që ke fituar, dhe shpresojmë vërtet që nga të kalosh tek filmi i gjatë, sepse faleminderit. Besoj që do të kesh shumë lutem, sepse është vendi i seriozitetit dur që duhet bëj një falënderim, se kam pas disa raste të tjera dhe të gjitha. Atëre, këtë film e ka bekuar që nga momenti i parë dhe deri në minutën e fundit profesori im Gjergj Gjuvani. Dhe unë jam mirënjohës për gjithë atë që ka bërë për mua dhe për atë që bën për gjithë studentët me dashurinë dhe përkushtimin për te vetes ti, për te mundësive të veta, për te angazhimeve të veta. Kështu që nuk kam dashur të asocioj këtë gjë modeste me emrin e tij, por po gjej rastin që ta falenderoj për gjitha. Shumë mirë. Ja, por vërtet mirë dhe që je mirënjohës. Ne dim që ka qenë një mësues edhe një mentor për ty Gjergj Gjuvani, kështu që faleminderit Lori. Edhe sukses, shpresojmë ta shikojmë pse jo edhe më lart punën tënde dhe më tutje.